Mirë se vini në Ditari në orës 13 në A2 CNN dhe pas pak do të ndiqni. Policia e shtetit ka goditur një celul terroriste që kishte planifikuar sulme në Shqipëri. Objektivi ishte goditja e opozitës iraniane Mek. Zbulim tronditës në Britaninë e Madhe, 39 trupa u gjetën në kontenjerin e një kamioni në Essex, i cili vinte nga Bullgaria. Drejtuesi 25 vjeçar nga Irlanda e Veriut është vënë në pranga, mes viktimave edhe një adoleshent. Një draft tjetër për reformën zgjedhore, por nuk adreson rekomandimin e OSBE-ODIR për depolitizimin e komisioneve zgjedhore. Për adresimin e shitblerjes së votës parashikohet një deklarat me shkrim e kryetarit të partisë. Zonja dhe zotëriu, përshëndes, mirë se vini në Ditarin në orës 13 në hapësirën në vijim. Do të keni mundësi të merrni informacione shtesë të cilat vijnë nga aktualiteti e politika në vend, rajon dhe botë si këto. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Jorgan Andrews kërkoi ndaljen e presioneve për zvarritjen e SPAK. Pas Donald Lu, Trump përzgjedh një tjetër aziatike për qenë ambasadore në Shqipëri, Yuri Kim. Senati pritet të shqyrtojë propozimin në 29 tetor. Ndërlikohet edhe më shumë çështja e Brexit. Ligjvënësit britanik refuzuan shkëputjen nga Unioni brenda afatit të 31 tetorit. Johnson ngrin marrëveshjen me BE-n në pritje të vendimit të Brukselit për një tjetër shtyrje dhe shqyrton mundësinë e zgjedhjeve të parakohshme. Dy golat e sulmuesit Dybalai dhuruan Juventusit fitoren me përmbysje ndaj Lokomotivës së Moskës. Tjetër humbje për Atlantën e Gjimshitit, ndërsa Real riktheu qetësinë me fitoren përballë Galatasarayt. Të nderuar shikuese, nisim këtë hapësirë informative me të rejat e fundit nga aktualiteti. Policia e shtetit informon se ka arritur të godasë një celul terroriste e cila ishte angazhuar për të kryer sulme ndaj Mek, komunitetit Mujahedin të strehuar në vendin tonë. Struktura është pjesë e një rrjeti kriminal të drejtuar nga regjimi iranian. Sipas drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, Ardi Veliu, një operativ i kësaj celule ishte infiltruar në mesin e Mujahedinëve për të zbuluar aktivitetet që opozita iraniane do të mbante në Shqipëri si objektiva të mundshëm për të kryer sulme ndaj tyre. Operativët kriminal me bazë në Ballkan, që janë vartës të Turgut ose të një trafikanti droge turk të lidhur me të, nga viti 2018 janë dërguar në Shqipëri për të avancuar planifikimin e sulmeve kundër Mekut, siç ishte diktuar nga Malek Zade dhe forcat Quds. Autoritetet shqiptare i kanë identifikuar këta individ dhe informacioni i siguruar nga informator nga brenda organizatës kriminale i ka lejuar autoriteteve shqiptare që të parandalojnë planin e marsit të vitit 2018 dhe planifikimet eventuale për sulme nga figurat e krimit organizuar që kishin si objekt Mekun për llogari të regjimit iranian. Shqipëria ka pritur një numër antarësh të Mekut, një organizat që e sheh veten si një opozit në mërgim dhe si një alternativë praktike ndaj regjimit iranian, dhe për këtë shkak regjimi iranian e sheh atë si kërcënim serioz për mbijetesën e tij. Departamenti Amerikan i Shtetit dërgoi në Tiranë ndihmës sekretarin e shtetit të caktuar në Byron e Narkotikëve dhe Zbatimit të Ligjit, Jorgan Andrews, për të dhënë një mesazh të qartë kundër presioneve për zvarritjen e prokurorisë speciale, struktura e cila do të hetojë korrupsionin e zyrtarëve të lartë në Shqipëri. Në takimin me Gent Ibrahimin u konfirmua se Këshilli i Lartë i Prokurorisë është në presion për mos ngritjen e kësaj strukture, të mbështetur fort nga ambasada amerikane. Diplomati Amerikan nxit për shpejtimin e procedurave për formimin e prokurorisë së posaçme antikorrupsion, sipas formulës 8+2, që pritet të diskutojë nga Këshilli. SBA duket se do të ofrojë mbrojtje për prokurorët e kësaj njësie me qëllim që ata të jenë të pandikuar nga çdo lloj presioni.
Jemi të ndërgjegjshëm për presionin me të cilin përballet KLP dhe jemi të vendosur t'i ofrojmë mbështetjen tonë për mbrojtjen e prokurorëve të SPAK. Keni ngritur një bazë ligjore të fortë për institucionet e reja të drejtësisë, e aftë mbaj larg korrupsionit dhe presionit të politikës mbi këto struktura. Duhet ndryshuar mentaliteti për të luftuar korrupsionin dhe krimin e organizuar në vend, sepse tani do të keni instrumentat e duhura. KLP njoftoi se ndihma sekretari i shtetit i caktuar në Byron Ndërkombëtare të Narkotikëve dhe çështjeve të zbatimit të ligjit mbikëqyr programet e kësaj byroje në Europë dhe Azi, që prej 16 korrikut, Këshilli i Lartë i Prokurorisë dërgoi pranë 2 shkallëve të vettingut një listë me 15 emrat e prokurorëve, të cilët duhet të ishin prioritet. Sot, 5 prej tyre nuk kanë kaluar as fazën e parë. Këshilli është në hapat e fundit për 2 procese të rëndësishme, zgjedhja e prokurorit të përgjithshëm dhe ngritja e SPAK. Po shikojmë hapësirat ligjore për ngritjen e SPAK me 8 prokurorë tashmë të kaluar në vetting dhe 2 prokurorë të komanduar nga lista e kandidatëve të kualifikuar për SPAK, të cilët kanë kaluar vettingun me vendim të formës së prerë. Ibrahimi mori mbështetjen e qartë të Departamentit Amerikan të Shtetit gjatë takimit, kur mbledhjet e Këshillit të Lartë të Prokurorisë e kanë të vështirë të dalin në një konkluzion për SPAK. Pas 2 viteve dhe pas ndryshimeve në drejtim, Komisioni i Reformës Zgjedhore nis këtë të enjte zyrtarisht punën për ndryshimin e kodit elektoral. Ekspertët e komisionit kanë përgatitur draft amandimet bazuar mbi rekomandimet e OSBE-ODIR, mbi bazën e të cilave deputetët do të përpunojnë ligjin e zgjedhjeve. Por ndonse pikë fortë dhe përsëritur në kritikat e ODIR-it është depolitizimi i administratës zgjedhore, ai nuk është përfshirë në këto ndryshime, ndërsa lufta e shitblerjes së votave e përmendur pothuajse në çdo raport ODIR është menduar të bëhet nëpërmjet një deklarate me shkrim të kryetarit të partisë. Shkresa dërgohet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe kryetari angazhohet solemnisht të refuzojë shitblerjen e votave dhe të marrë financime nga krimi. Ekspertët e reformës kanë ulur kuotën e parave që partia përfiton kesh apo nga fondet jo publike, si dhe gjobat e masat e tjera ndëshkimore nëse partitë nuk tregohen transparente për financat. Në dhjetor të vitit kaluar, një draft që u vënë në dispozicion Komisionit me rekomandime të tjera përveç atyre të ODIR u quajti një anshëm nga Partia Demokratike dhe nuk u fut kurrë në agjendën e punës. Ndërsa Partia Demokratike nuk do të jetë nesër në tryezën e reformës zgjedhore pavarësisht njoftimit për Selim Blu për të marrë pjesë në mbledhje. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, tha se PD dhe opozita mbetet qëndrimit publik të shpallur në tryezën organizuar nga OSBE. Ne jemi të gatshëm të kontribuojmë për reformën zgjedhore në mënyrë transparente, gjithë përfshirëse dhe mbarazi të plot me palën tjetër. Këto nuk i garanton Komisioni jo legjitimi reformës zgjedhore, tha Bardhi. Partia Demokratike në tryezën e OSBE-s kërkoi krijimin e një strukture të posaçme për reformën zgjedhore me pjesëmarrjen e ndërkombëtarëve, me qëllim reflektimin e rekomandimeve të OSBE-ODIR për zgjedhjet. Propozimet e Partisë Demokratike për ligjin zgjedhor do të jenë edhe pjesë e platformës së opozitës për zgjidhjen e krizës, ku Partia Demokratike pritet të shprehet edhe nëse bie dakord për ndryshimin e sistemit dhe cilin do të mbështesë. Në studion e Ditarit është bashkuar me ne kreu i Partisë Republikane, zoti Fatmir Mediu, mirë se vini. Mirë se gjete. Zoti Mediu, do ta nisim nga kapitulli më i rëndësishëm për Shqipërinë javët e fundit, një jo e marrë nga Bashkimi Evropian, një integrim i dështuar pavarësisht se mbetet jashtë parashikimeve fillestare të maxhorancës, e cila dukej se kishte shpresë deri në fund. Si besoni se do të jetë faza post këtij refuzimi për Shqipërinë? A kemi detyra të shtuara dhe sa vështirësi ka në rrugën e vendit? Do të thosha që ky është një nga lajmet më të këqija që ka historia Shqipërisë në këto 30 vite të demokracisë. Duke analizuar qoftë kontekstin e zhvillimit brenda në Shqipëri, të interesave tona kombëtare, por edhe të pritshme europiane. Në Shqipëri për faktin se duket qartësisht përgjegjësitë konkrete të politikës në mënyrë të veçantë të qeverisë për mos arritjen e hapjes negociatave. Edhe unë do t'i referohem një artikulli do të thosha të përkryer sot ish diplomatit të shquar shqiptar Zef Mazi, i cili analizon të gjithë problematikën në pikpamje rajonale dhe në pikpamje të përgjegjësive politike dhe qeverisëse, dhe për të ngarkuar përgjegjësitë siç janë, do të thosha që do të thonë qeverisja shqiptare ka një përgjegjësi jashtëzakonisht të madhe dhe shkaktarja e parë për mashapjen e negociatave. Për më tepër, kjo ka përndikuar gjithësisht edhe në interesat tona, sidomos dialogun ndërmjet Serbisë edhe Kosovës,
nëse dëgjuat prononcimin e presidentit Vučić, do të thënë tashmë neglizhon tërësisht efektin dhe rolin e Bashkimit Evropian në këtë proces, duke i referuar asaj çka i ndodhi Maqedonisë, por mos thënë që mund të ketë pasoja edhe në vetë qasjen dhe sjelljen Maqedoninë në raport me shqiptarët. Pra është një situatë problematike e cila kërkon një gjykim dhe një këndvështrim kombëtar për të parë dhe për të grumbulluar së bashku historinë pozitive në raport me procesin e integrimit evropian dhe një vizion të ri në qasje me të ardhmen drejt këtij procesi. Duke se ka një efekt domino pasojash për të gjithë rajonin sipas kësaj që thoni ju. Do të ketë një efekt, besoj, shumë problematik për rajonin e Ballkanit, për shqiptarët në mënyrë të veçantë, prandaj kërkohet një përgjegjësi jashtëzakonisht e madhe. Afatet dhe detyrat që ka vënë Gjermania, besoj, duhet të jenë platforma e qartë dhe konkrete për të zgjidhur dhe për të ecur në rrugën tonë europiane, e cila kërkon angazhim konkret në një nivel vendimarrës të gjithë autoriteteve që janë marrë me këtë proces, nga president, ministrat jashtëm, kryeministra e tjerë dhe njerëz cilët merren me këtë proces për ta sjellë në një nivel të një interesi të madh kombëtar, për të dalë nga kontrolli i, do të thosha, miop i pavlefshëm politik i segmenteve të caktuara të qeverisë. Ju flisni për pranimin e përgjegjësive, madje edhe për refleksione dhe plane kombëtare. Megjithatë, deri në momentin që flasim kemi një shmangje nga epizodi i përgjegjësive, duke e lënë të gjitha në derë si përgjegjësi dhe kosto Bashkimit Evropian, problemeve të brendshme dhe populizmit francez. Është e papërgjegjshme nëse do të sillemi kështu. Siç e thotë zoti Timazi, do të bëjmë si puna e strucit, fshehim kokën. Ajo që është e rëndësishme të kuptojmë është përgjegjësitë tona. Atëherë pse Bundestagu gjerman vendosi 9 kushte për hapjen e negociatave, që mendoj ishte rruga më e mirë që duhet ndiqte edhe Franca. Pra do të thotë që kemi probleme të mëdha që kanë bëjnë me funksionimin kushtetues, funksionimin e drejtësisë, luftën kundër krimit dhe korrupsionit dhe probleme të cilat janë shtruar tashmë në mënyrë konkrete përballë gjithë politikës dhe në mënyrë të veçantë si detyrime përballë qeverisë. Në qoftë se ne nuk do t'i shohim siç janë, nuk kemi për t'i zgjidhur ndonjëherë. Do të arrijmë pastaj në përfundime si kjo që përmendët ju me reformën zgjedhore që do flasim më pas. Pra është shumë e rëndësishme dhe besoj që ka ardhur koha që kjo çështje të ngrihet në një nivel të diskutimit dhe mirëkuptimit kombëtar dhe të një qeverisje kombëtare për t'i çuar përpara këto reforma të cilat janë të interesit shqiptar. Shqiptarët nuk kanë rrugë tjetër përveç se Europës. Zoti Mediu, në mos nga paaftësia, nga mungesa e vullnetit të palëve, tashmë duket se faktori ndërkombëtar angazhohet për pasur një agjendë të qartë për vendin dhe duket se gjithçka do të rinisë me reformën zgjedhore, duke e menduar edhe si një pikë afri mes palëve që duket se nuk po funksionon sërish. Nesër nis punën komisioni dhe duket se opozita nuk do të ketë përfaqësues të saj. Flasim për opozitën jashtëparlamentare, pjesës cilës jeni dhe ju, i pa dhe rekomandime të cilat do të merren përsipër dhe ato të cilat janë shmangur dhe në fakt janë disa prej rekomandimeve më të rëndësishme që vijnë të adresuara nga OSB. Cili do të jetë fati i kësaj reforme? Atëherë le të japim vlerën që i takon çdo, do thonë, aktiviteti apo procesi. Ajo që më intereson më shumë se kush komision mblidhet e si mblidhet në gjykimin tim, edhe si qytetar dhe si politikan, është produkti. Ajo çka ju prezantuat paktën, se unë se kam lexuar, është, do të thënë, një tallje me procesin e reformës zgjedhore. Nuk e sjell parlamentin binar kushtetues përfaqësues qytetarëve shqiptar, krijon një raport akoma më të madh kontrollit politik nga ana e kryetarëve të partive apo partive politike në proces dhe për më tepër nuk garanton asnjë gjë, do të thonë, në luftën për shitblerjen kundër shitblerjes votës apo financimit palishëm të partive politike. Dhe tregon qartësisht që do të thonë kërkon të fus element thjesht anësor që ndoshta në aspektin moral mund të kenë një vlerë kur ka moral politika, por e ka treguar që nuk e ka këtë përsa krimi dhe korrupsioni janë dominant në parlament. Prandaj mendoj që është detyrë e opozitës në radhë parë, që ka kërkuar dhe kërkon zgjedhje të lira të ndershme që të kuptojë që ky proces duhet të përfundojë sa më parë, kudo dhe me çdo lloj mënyre. Kur flisni për opozitën, e keni fjalën për opozitën jashtëparlamentare. Flas për opozitën jashtëparlamentare, sepse ne kemi ngritur, do të thënë, unë nuk përjashtoj asnjë faktor politik që të jemi sinqert, por them në pozicionin që kam brenda kësaj opozite, duhet të kuptojmë për sa kohë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, Gjermania kanë vendosur si detyrim përballë nesh miratimin e reformës zgjedhore, ne duhet ta sjellim këtë në realitetin shqiptar dhe ta bëjmë të mundshëm sa më parë. Pra, ju propozoni konkretisht ulje në këtë tryezë dhe kontributin që e kërkon dhe faktori ndërkombëtar, por e kërkon dhe vendi. Ta them, nuk është e rëndësishme ulja në tryezë, është e rëndësishme të dish se çfarë do.
dhe opozita ka nevojë që atë grup teknik që ka ndërtuar të dalë me një draft konkret i cili shqyrton të gjithë elementet teknik dhe politik të këtij drafti që kërkojnë ndryshime ligjore dhe kushtetuese ndoshta për të garantuar një framework ligjor të tillë që të minimizoj apo të eliminoj shitblerjen e votës, manipulimin, përfshirjen e krimit në Kuvendin e Shqipërisë. Dhe të përpiqet këtë element tillë që e bëjnë të implementueshëm duke u nisur nga historiku negativ i mungesës vullnetit për ta implementuar. Zotë Mediu, kryeza është simbolika, flasim për kontributin që jeni pothuajse detyruar. Pasi ta ketë këtë draft, ketë një qasje dhe një konsciencë plot për atë çka do, që duhet jetë si parlament dhe si duhet përfaqësohet, si shkojmë në raport me qytetarët shqiptar, duhet vim te pjesa e negocimit domosdoshëm me mazhorancën. Unë nuk e kam kompleks se me kë po ulem. Nuk ka sot më është e lishme, është e palishme. E palishme është që Shqipëria të mos ketë reformë zgjedhore. Zoti Mediu, a ja keni bërë këtë thirrje zotit Basha, zonjës Kryemadhe që këmbgulin mos je në këto tavolina dhe mos tule me zoti Ramën, mos negociojnë? Unë nuk e di se çfarë do të ka thënë zonja Kryemadhi apo zoti Basha. Ajo çka po them edhe një herë është urgjentisht opozita shqiptare duhet dalë me një produkt. Për sa kohë partnerët tanë gjerman, amerikan, europian, OSBE ka kërkuar, a duam ne zgjedhjet parakoshme, po e bëj pyetjen thjesht, si do të ketë zgjedhjet parakoshme pa reformë zgjedhore? A duam zgjedhjet lira të ndershme? Si do ketë zgjedhjet lira të ndershme pa reformë zgjedhore? Pavarësisht se do të thënë ka munguar gjithkohës vullneti për të implementuar. A kemi vlerësuar raportin e OSBE-Odirit, do të si të plot, të vlerësues që ka përcaktuar gjithë problematikën që ka? Atëherë duhet ta përfillni edhe këtë kërkesë. Atëherë, a unë mendoj që do të thënë ne kemi bërë një kërkesë karshi mazhorancës, se si mund menaxhohet një tryezë për të garantuar elemente besimit dhe për të arritur në përfundime konkrete, të cilën dhe mazhoranca ka neglizhuar. Një draft propozim. Ajo çka është e rëndësishme është jo të futesh në proces, por të kesh vullnet për ta përmbyllur procesin. Ajo çka prezantuat ju nuk është vullnet për të mbyllur procesin. Është vullnet për të kaluar radhën duke menduar që mund lozim edhe me shqiptarët dhe me Bashkimin Evropian. Prandaj, këtu duhet që opozita të jetë serioze nga atë që propozon dhe ta negociojë me mazhorancën, qoftë edhe në atë komision apo qoftë në tryeza tjera. Prandaj duket decisive pozicionimi që do të marrë opozita në këtë moment, sepse ju po thoni se rrezikojmë të kemi një reformë pa reformuar realisht, apo jo? Unë mendoj që apo propozoj këtu. Opozita, pasi të ketë një draft, duhet të ftojë në një tryezë mazhorancë dhe faktor shoqërisë civile dhe ndërkombëtar për të prezantuar draftin e saj. Në qoftë se ka vullnet, çështja kush je ti, kush jam unë, nuk ka vlerë. E rëndësishme ka vlerë dhe ka vlerë shumë produkti që do prodhosh. Në qoftë se opozita do të shkojë tek ideja që reforma zgjedhore zgjidhi çdo gjë në krizën politike shqiptare, ka minimizuar problematikën që ka sot shoqëria shqiptare. Për mua, platforma e dialogut pozit dhe opozit janë nën kushtet që ka vendosur Bundestagu gjerman. Reforma zgjedhore është një element i domosdoshëm që duhet mbaroj sa më shpejt. Si duhet filloj? E para ne duhet kemi të qartë që shqiptarët ka nevojë për një parlament që kryen funksionet e veta kushtetuese. Ka nevojë për një parlament e cila sjell në Kuvendin e Shqipërisë elitën politike, elitën intelektuale, shoqërore të grupeve të interesit të këtij vendi. Shmang dhe përjashton krimin e organizuar. Garanton një proces zgjedhor të lirë dhe të ndershëm, pa ndërhyrjen e krimit, pa ndërhyrjen e parave të krimit. Zoti Mediu, ju e keni ditur pjesën delikate të ngërshit që ka aktualisht me reformën zgjedhore. Keni pasur para 2 ditësh zoti Basha një takim me të gjithë ju aleatët. A e datë këtë propozim aty? Padyshim çka po them e kam thënë. Nuk kam asnjë do të thonë që të bëj. Mund të kem të shtoj në një plus në vullnetin për të ecur drejt këtij procesi. Dhe besoj që edhe zoti Basha dhe gjithë kolegët e tjerë kanë të njëjtin vullnet me mua. Ne kemi rënë dakord që ka një refleksion sepse nesër përfaqësuesit e opozitës nuk do të jenë aty. Opozitës jashtë parlamentare. Mos nga ky komision nuk është hera e parë që mlidhet apo ja. Pa diskutim. Komisioni i reformës zgjedhore, atëherë edhe një herë. Ne nuk jemi në parlament. Nuk jemi në parlament. Por jeni të ftuar në tryezë. Po s'ka rëndësi, unë mund të çoj dhe ekspert teknik vend të dëgjojnë etj mendime dhe nuk do kishte asgjë të keq. Por unë mendoj që ajo që është e vlefshme është përpara se të marrin produkte të gatshme, sepse si thatë ju, përpara dhjetorit ka pas një draft përpunuar nga ekspertët, dakor? Është e rëndësishme ta njohim këtë draft në radhë parë, pa e ndryshuar, pa e trajtuar, sepse ka pas një punë të ekspertëve ndërkombëtar, ekspertëve të Partisë Demokratike, të opozitës edhe të Partisë Socialiste. Dhe besojmë është e rëndësishme që të jetë zëri dhe kontributi juaj edhe në ripërpunimin e tij. Absolutisht që po, sepse çdo lloj devijimi nga një konsensus që ka ndodhur më përpara tregon qartësisht interesa politike për të shmangur dhe për të mos pasur një reformë zgjedhore të plot. Në qoftë se ne do të fillojmë, do të amendojmë dhe atë që kemi rënë dakord
pra nuk do të ecim në atë rrugë të dakordësisë paraprake edhe nga pikpamje teknike, atëherë çngelet për të arritur një konsenzus politik më të gjerë. Por po e theksoj edhe një herë, e rëndësishme për opozitën sot është që grupi teknik që po merr me reformën zgjedhore duhet të dalë me një produkt sa më shpejt. Këtë produkt duhet ta bëj pjesë të një diskutimi konkret me mazhorancën edhe me faktorin ndërkombëtar për të arritur që do të thënë në të gjithë pikpamjen, votimin përfundimtar, kemi një kod zgjedhor ku kemi rënë dakord që kemi kthyer parlamentin shqiptarëve dhe kemi garantuar zgjedhje lira të ndershme. Zoti Mediu, duket se elementi dhe thirrja më rëndësishme që bë sot është kjo se kush është pala tjetër dhe kush jeni ju është e parëndësishme, duhet shmangen është momenti për dialog dhe për dalë me një produkt. Unë nuk e zgjedh dot palën tjetër. Pala tjetër në politikë ekziston pavarësisht nga unë. Nuk zgjedh dot askush është kryeministri i Partisë Socialiste, askush janë drejtues të Partisë Socialiste, askush janë përfaqësues të Partisë Socialiste. Ajo që ka rëndësi për mua si opozitë është kush jam unë, çfarë mendoj dhe çfarë ofroj qytetarëve shqiptar. Kjo diskutimi dua s'dua, për ne si opozitë duhet patjetër ta shikojmë në një këndvështrim tjetër. Gjithë kemi thënë që jemi për një dialog. Atëherë ky dialog duhet filloj sa më parë për reformën zgjedhore. Duhet reforma zgjedhore të mbarojë sa më parë. Përndryshe, nëse do të ecim dhe rrotullojmë rreth reformës zgjedhore, do të harrojmë pikat e tjera që ka shtruar Bundestagu gjerman që janë. Zoti Mediu, duke qenë se reforma zgjedhore duket dhe është një domosdoshmëri, po ma rikonfirmoni edhe ju në këtë moment, kërkohet nga faktorin ndërkombëtar, a besoni se kushtet e mbivendosura që vijnë si propozime nga opozita e bashkuar në tryezën e fundit organizuar nga OSB janë një lloj pengese për të parafruar me palën tjetër dhe si e tillë për të pasur dhe një produkt me zërin e gjithëve? Nuk i kam parë si kushte, i kam parë si kërkesa të rëndësishme politike. Mosnjohja e komisionit është një kusht për të mos ulur në tryezë dhe për të punuar punën e përbashkët. Sepse opozita nuk e ka njohur parlamentin, ka dalë nga parlamenti. A duhet atë i kaloj? Kush është më rëndësishme? Të themi që nuk e njohim parlamentin apo të kemi reformën zgjedhore të plot? Për mua duhet kemi reformën zgjedhore të plot. Dhe pse s'dua unë, çdo të njëjtë, a ku di unë, mblidhet teatri, komedia parlamentare. Vazhdon. Okej, vazhdon, e dim gjithë. Çështja është, më intereson që të merrem me komedinë parlamentare apo me produktin që intereson shqiptarëve. Produkti që intereson shqiptarëve është një reformë zgjedhore ku ata të besojnë që të kenë mundësi të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Prandaj flasim për shmangjen e pengesave në një produkt domosdoshëm, sepse nga ana tjetër ju nuk i quani kushte dhe zoti Rama ka folur për një reformë me 2 faza. Unë nuk mendoj që duhet të ketë 2 apo 3 faza. Unë mendoj që duhet të ketë një punë me vullnet plot, me angazhim të plot të mazhorancës dhe të opozitës për të prurë një produkt i cili është produkt europian, në radhë parë, që garanton kushtetutshmërinë e parlamentit, pra që qytetarët zgjedhin deputetët e tyre në kuvend, me një sistem që garanton përfaqësinë e qytetarëve, pra një demokraci përfaqësuese dhe të gjithë elementet e tjerë ligjor dhe teknik që shmangin blerjen e votës, manipulimin e procesit zgjedhor dhe ndëshkimin e krimit zgjedhor. Pra sërish zgjidhja dhe syt janë tek institucionet dhe zgjidhjet ligjore. Pavarësisht se është braktisur mandati i deputetit, janë braktisur vendet në parlament, përfaqësimin e institucioneve dhe sot jeni në rrugë. Edhe një herë, ajo që është rëndësishme për mua është që të ketë një produkt pozitiv. Dhe padyshim që gjithë rruga institucionale do të ndiqet për ta miratuar këtë produkt pozitiv. Ne si opozit kemi detyrimin përballë qytetarëve shqiptarë dhe partnerëve tanë që të jemi pjesë e përgatitjes së këtij produkti pozitiv sa më shpejt. Për mua Shqipëria duhet shkojë në zgjedhje të lira dhe të ndershme sa më shpejt. Shqiptarët nuk meritojnë më pak se sa Maqedonia. Më pak se maqedonësit. Është e turpshme ta vendosin veten nën ta. Prandaj, për të arritur këtë, opozita shqiptare duhet të kuptojë që reforma zgjedhore është e domosdoshme. Pse? Partnerët tanë ndërkombëtar kanë bindje që loja politike shqiptare gjithkohës ka ndodhur. Nuk bëhet reformë, gjithmonë qajmi për reformë, gjithmonë qajmi për proces zgjedhor. Këtu duhet shikojmë realisht. Ose dalim themi që s'kemi nevojë për reformë zgjedhore. Penguese, pas thirrjes tuaj duket se mbetet për të parë një refleksion edhe nga opozita e bashkuar. Opozita ka bërë reflektimin, unë këtë që po them është reflektim opozitar dhe qëndrim opozitar. E ta shohim, unë ju falenderoj që ishit sot këtu. Faleminderit juve. Ish-ministrja dhe deputetja socialiste Mirela Kumbaro kushtet e Bundestagut gjerman në adresë të Shqipërisë sheh si vimësi të agjendës politike të vendit. Gjithçka ndodhi në Këshillin Evropian sipas saj është çështje e brendshme e Francës, as e Shqipërisë dhe as e Bashkimit Evropian që ka kritikuar vendimin e Macron. Se ne jemi viktime mekanizmit të vetos dhe vetëm kaq tek pjesa teknike dhe nuk jemi viktim e gabimeve dhe produktit të rezultateve që ne kemi dhënë atje dhe që edhe vendet e Unionit ne i kanë parë. Në qoftë se qoftë edhe një vend i vetëm.
apo një deklaratë vetëm zyrtare, apo një rreshtje raportit të Komisionit Evropian, që është gjithë aparati që paguhet nga presidenti Macron dhe gjithë vendet e tjera, për të bërë evidentimin e gabimeve apo të arritjeve tona. Do ta kishte këtë që thonë ju, do thoja po, është edhe kjo, por në fakt nuk e kemi askund. Sepse përkthejmë në motivacione ose mosbindje dhe kushtet shtetë që na vijnë nga Gjermania. Reformimi i drejtësisë, ngritja e institucioneve, lufta kundër krimit dhe korrupsionit, legitimiteti i zgjedhjeve. Jo, nuk e mendoj një gjë të tillë, sepse në fakt po të shikoni ato kushtet të cilat u prezantuan në dokumentin e Bundestagut, edhe i rikthehem, mos harrojmë, është i vetmi vend që vendimet e tilla i merr mbi bazën e vendimeve të parlamentit, që është një organ vendimarrës shumë i gjerë, edhe shumë i rëndësishëm dhe shumë i vështirë për të bindur se sa presidenti i një vendi, siç është rasti i Francës. Ato janë kushtet të cilat në fakt përputhen me agjendën tonë politike. Partia Demokratike akuzoi prokurorin se po mbron 3 të zgjedhurit vendor të 30 qershorit të denoncuar prej saj si subjekte të dekriminalizimit, Baldrin Pjetrin, Agim Kajmakun dhe Mark Babanin. Përmes një shkrese, Partia Demokratike akuzon prokurorin se nuk po zbaton ligjin duke zvarritur çështjet dhe duke mos i dhënë opozitës informacionin e kërkuar për procedurën e ndjekur nga organi akuzës, siç e parashikon dhe ligji. Sipas ligjit, deklarimet e reme në formularin e dekriminalizimit dënohen me burg nga 6 muaj deri në 4 vjet. Kapja e qeverisjes nga krimi përmes përfshirjes së individëve me rekorde kriminale në pushtetin vendor përbën një kërcënim të rëndë për integritetin dhe funksionimin e demokracisë dhe institucioneve demokratike, si dhe për vetë sigurinë kombëtare, interesin publik dhe të drejtat e qytetarëve. Ndëshkimi i zyrtarëve të lartë është një nga 9 kushtet e vendosura nga Bundestagu gjerman për nisjen e bisedimeve të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, thuhet ndër të tjera në kërkesën e sekretarit të përgjithshëm të PD-s, Gazmend Bardhi. Për Baldrin Pjetrin e Shkodrës, Partia Demokratike publikoi dokumenta se ka qenë i dënuar dhe i dëbuar nga Italia për trafik droge. Për Agim Kajmakun e vau të Dejes se ishte në kërkim nga Greqia për veprën e rëndë të përdorimit të parave të falsifikuara. Për Mark Babanin e vau të Dejes se kishte bërë burg dhe ishte dëbuar për vjedhje makinash në Itali. Ndërkohë, në këto momente do të kemi një komunikim të drejt për drejt, do të jetë reporteri A2 Sjenen, Andojna Labani, e cila na sjell të rejat e fundit. E presim Andojna në komunikim të drejt për drejt. Andojna, mirë se vjen. Të krijohet përshtypja se premtja do të jetë një ditë e rëndësishme për drejtësinë shqiptare. Them e rëndësishme sepse KLP do të pres dhe do të vendos për ngritjen e strukturës së posaçme sipas formulës së propozuar nga faktori amerikan 8+2. A pritet që premtja të jetë ditë decisive për këtë strukturë të rëndësishme? Sinjali i shtetasve Amerikanë në këtë histori, apo ata që monitorojnë të gjithë procesin e ngritjes së strukturave të reja antikorrupsion, duket se ka qenë pozitiv dhe duket se premtja do të jetë decisive për të vendosur dhe për të diskutuar më në fund dhe për të miratuar ngritjen e strukturës së re të posaçme hetimore antikorrupsion, që është SPAC, me formulën e miratuar dhe nga Departamenti Amerikan i Shtetit, i cili enkas vizitoi dje krerët e Këshillit të Lartë Prokurorëve për të diskutuar dhe për të dhënë udhë ngritjes sa më të shpejt të kësaj strukture, e cila pritej që në fund të tetorit të ishte një strukturë e ngritur. 8+2 do të jetë formula, 7 vota mjaftojnë që kjo strukturë të miratohet përfundimisht nga Këshilli i Lartë i Prokurorëve, dhe nëse do të ketë mungesa apo bojkot nga ana e antarëve, mjaftojnë 7 vota për ta quajtur tashmë të ngritur dhe legjitime strukturën e re. Në fakt, Dinti Ibrahimi ka njoftuar, ashtu siç është parashikon dhe ligji, 7 ditë para të gjithë antarët e Këshillit, në datën 25, pra ditën e premte, Këshilli do të mblidhet pikërisht në këtë zyrë për të vendosur më në fund se kush do të jetë SPAC-u dhe kush do të jenë antarët e rinj, kush do të jenë 2 prokurorët të cilët do të marrin një caktim të përkohshëm për të formuar kështu atë dhjetësh që i kërkon dhe kushtetuta, dhe duke e bërë të legjitim ngritjen e SPAC-ut dhe më pas funksionimin dhe marrjen e çështjeve në hetim, ato çështje të cilat duket se janë shkëputur që tani nga gjykata e krimeve të rënda, nga duart e prokurorëve të krimeve të rënda, për t'i takuar më pas në hetim kësaj strukture që pritet të ketë edhe policinë e saj që është BKH-ja, Alba. Andojna, e premtja e drejtësisë, le ta quajmë, duket se do të jetë e rëndësishme edhe për një element sekondar, është gjykata administrative e cila pritet të jap fund ngërçit për kreun e akuzës.
Në datë 25, gjykata administrative ka njoftuar që do të ketë një seancë ku do të vendosë nëse do të legjitimohet ankesa e një prej antarëve dhe konkurrentëve në garën për kreun e akuzës, Lulzim Alushaj, ka kërkuar në këtë gjykatë që të shpallë mos kompetencën e vendimit të dhënë nga Këshilli i Lartë gjyqësor, duke pretenduar se ajo ka qenë e vonuar në këtë vendim, por duket se ky vendim tashmë po e mban në ngërç edhe tre emrat që do të përziten, do të dërgohen më pas kuvendit për të miratuar dhe për të pasur më në fund edhe emrin e kryeprokurorit. Por duket se do të jenë njëkohësisht të dyja procese, ndaj do na duhet thjesht të ndajemi në grupe për ta informuar sa më shpejt dhe në kohë këtë lajm që duket se është i rëndësishëm jo vetëm për opinionin shqiptar, por edhe për strukturat dhe ata që monitorojnë dhe financojnë ngritjen e strukturave të reja antikorrupsion në Shqipëri, Alba. Anduena, do të ndjekim pa diskutim hap pas hapi dhe urojmë të jetë e tillë premte drejtësisë së suksesshme. Faleminderit për informacionet. Ndërkohë, ish prokurori i përgjithshëm Theodori Sollaku është skualifikuar si kandidat për antar në gjykatën e lartë. Lajmi konfirmohet nga vetë Sollaku, i cili tha se shkak për këtë vendim të Këshillit të Lartë gjyqësor është bërë një vendim shkarkimi në vitin 2017 nga presidenti i asaj kohe, Alfred Mojsiu. Sipas dispozitave ligjore të KLG-s, ndalohet emërimi në gjykatën e lartë nga juristët e spikatur, të cilët janë larguar apo shkarkuar për shkelje ligjore ose disiplinore, ndërsa Sollaku tha se do të apelojë vendimin. Gjithsej në garë ishin 22 kandidat, Këshilli kualifikoi vetëm 8, por me largimin e Sollakut të mbeten 7. Gjykata e lartë duhet të ketë 19 antar, 16 gjyqtar karriere dhe 3 nga radhët e juristëve të spikatur. Në studio për diskutimin e po të njëjtave tema dhe çështjeve të rëndësishme rikthehemi me avokatin Jordan Daci. Mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Zoti Daci, e quajtëm një premte të rëndësishme për drejtsinë. A besoni se do të finalizohet si e tillë? Presim SPAK të shumë kërkuarën, kemi disa zëra nga Amerika të cilët na japin dhe kurajo. Për sa i përket SPAK-ut, mendoj se ka patur një koordinim për të mos u koordinuar, ose më saktë për të avënuar procesin. Mendoj se ka patur një qëllim të dukshëm për të avënuar ngritjen e SPAK-ut, është shumë i vënuar. Fatmirësisht me ndërhyrjen e partnerëve tanë Shtetet Bashkuara të Amerikës, besoj do zgjidhet ngërçi. Është një institucion i cili duhet të ishte ngritur dhe ka prioritet absolut. Nuk do jetë në nivelin maksimal që ne presim, sepse me 10 antar numri i dosjeve do jetë shumë i madh normalisht, por është më mirë ta fillojmë një herë dhe pastaj të shohim. Gjithsesi unë kam thënë dhe herët e tjera, pavarësisht se do ketë probleme për sa i përket emrave që s'kan kaluar vettingun etj. Unë e shoh më shumë SPAK-un si një frym të re, në qasje të re ndaj problematikës se sa të lidhur me emrat të cilët janë në SPAK, sepse unë mendoj që dhe ata që janë futur në SPAK nuk do ta shohin veten të lidhur përjetësisht me SPAK-un, sepse mekanizmi i tillë do jetë që do dalin si shyn, do dalin dhe shumë shpejt, nëse ata do vazhdojnë me të njëjtën histori që kemi patur deri tani. Nëse qëndron pretendimi juaj, a ka më luks për ta zvarritur SPAK dhe a do t'ja dalin do, sepse thuhet se e premtja është dita e fundit dhe edhe pa quorumin do të arrit kalohet? Që ka mundësi për ta penguar, ka. Që është? Mund të jenë më pak antar, apo mund të kemi edhe ndonjë pretendim në raport me votimin. Domethënë, ekziston mundësia. Që është mbushur kupa dhe që s'mban më, besoj që kjo do jetë një arsye që besoj mundet të shtyjë që ta kalojmë këtë ngërç. Edhe vetë ngërçi për sa i përket emërimeve të përkohshëm, është një situatë jo e zakontë që vjen fakt nga tendenca jo profesionale për të shkruar numra nëpër ligje etj, sepse nuk kishte pse të shkruaj që duheshin 10 se s'bën, por ajo mund të funksionojë edhe më pak se 10, në mënyrë absolute. Por këto janë gabimet që u bën nga mos të menduarit si duhet në momentet e para. A na e thanë Shtetet e Bashkuara me një lloj elegance se u bë boll dhe u tejkaluan shumë deadline? Jo, kjo është më shumë se sa boll. Ato erdhën dhe thanë tani do merrni vesh apo ta bëjmë si dim ne, sepse ju përfundimisht nuk merrkeni vesh. Dhe normalisht ne kishim arrit në një vend ku realisht në një moment ku te kalum çdo lloj logjike. Dhe duke qenë skajshmërisht e investuar Departamenti Amerikan dhe ambasada, besojmë kanë dhe mision të tillë. Ato e shohin me të drejtë ngritjen e SPAK-ut si një moment i cili do shënoj një lloj shkëputje me këtë rrumpallhanën që na shoqëron ne për disa vite, dekada me radhë. Dhe mendojmë që SPAK-u me atë frymën e re që do sjellë dhe me qasjen e re që do ketë, që sigurisht do jetë nën vlerësimin e vazhdueshëm edhe të KLP-s po edhe të partnerëve tanë ndërkombëtar, duke i bashkëngjitur edhe Byron Kombëtare të Hetimit, besoj që do sjellë një risi për sa i përket hetimit të çështjeve me ngarkesë
politike sidomos dhe të zyrtarëve të cilët për kaq dekada me radhë ja kanë hedhur paq. Zoti Daci, nuk e di me sa vëmendje ndoshët, megjithatë kreu i KLP-s, gjithashtu një strukturë e re drejtësisë së re në vend, Gent Ibrahimi tha një frazë e cila u kalua pa shumë zhurmë, trysni për mos ngritjen e SPAK. Unë do kisha bërë shumë më tepër se sa kanë bërë amerikanët nëse do ta kisha ndorur atë trysnin. I kisha fluturuar edhe disa nga antarët nëse do të ishin pengesë nga aty, domethënë. Gjithsesi kam përshtypjen që nëse kjo situatë do vazhdoj gjatë, besoj që shumë shpejt do shohim edhe ndonjë veprim ndaj një antari që mund ta shohim edhe jashtë KLP-s në një tarë themi të afërt jo shumë të largët. Megjithatë, një lloj përgjigje u mor edhe nga kjo, nga zyrtari amerikan, i cili garantoi një mbështetje të pakushtuar për SPAK dhe Byron Kombëtare të Hetimit. Ata do ta kuptojnë që mbështetja nuk është për antarët, është për institucionin. Kështu që antarët mos ta shohin veten si të lidhur përjetësisht, përkundrazi kanë hyrë edhe dalin shumë shpejt prej aty. Nga ana tjetër, për ngërshjet të cilat mbeten edhe më tutje në sistemin e drejtësisë, sepse nuk është vetëm SPAK dhe byroja të pangritura. Unë dëgjova juve që thatë që gjykata e lartë do ketë 19 dhe nga të cilët 3 nga juristët. Fakt, kjo s'është e saktë sepse ligji i cili përcaktonte numrin është fuqizuar dhe tek ligji i ri, ligjvënësi jonë larg pamës ka harruar ta shkruajë numrin që duhet ketë gjykata e lartë. Juristët e spikatur për cilët ne folëm nuk ka një numër të përcaktuar. Jo, s'ka numër antarët e gjykatës së lartë dhe numri i juristëve të spikatur del si pasojë sepse është 1/5 e antarëve të gjykatës së lartë. Pra pyetja që shtrohet është 1/5 e kujt. Dhe aktualisht janë 4 vende të lira, jo 3. Fakt keni të drejtë sepse u shpall vetëm 3, pastaj u shpall edhe një vend i katërt. Është problematik që lidhet me vetë. Nuk është një pasaksi, është një konfuzion me sa duket me publikimin e numrit të saktë. Është edhe konfuzion, edhe mos koordinim, edhe një situatë që nuk i shkon normalisht, nuk i ka hije KLG-s, por gjithsesi kjo është një fakt që ka ndodhur. Pse ka ndodhur, besoni? Po e para njëherë nuk ka patur KLG-a mendoj dominohet nga gjyqtarët dhe ka patur ndoshta një lloj kërkese për të patur më shumë vende për gjyqtarët, se çdo vend që numëron për juristat spikator është -1 për gjyqtarët. Ky mund të jetë 1. Së dyti, aty ka edhe një problem tjetër që ata do duhet ta trajtojnë, sepse një nga antarët e KLG-s është edhe antari i gjykatës së lartë ende dhe do duhet kthehet pasi të mbaroj mandatin për disa kohë atje. Dhe pyetja lind vendin e kujt do zëri ky nëse gjykata është e plotësuar. Pra, janë disa momente që janë pa qarta. Ka edhe paqartësinë ligj, ka edhe mungesë në ligj që është numri që përcakton. Pra, ligj sot nuk kemi një ligj i cili përcakton numrin e antarëve të gjykatës së lartë. Kushtetuta jo. Kështu që praktikisht KLG vepron me nuk e di me çfarë baze ligjore, po thjesht me amendësime. Ndërkohë e premtja mund të japë edhe një përgjigje ose mund të nisë të zgjidhë ngërçin edhe për kreun akuzës, raportoi edhe gazetarja jonë. Nuk është e thënë sepse seanca mund të jetë, por e para mund të shtyhet prapë seanca, nuk i dihet se mund të ndodhin edhe gjëra të paparashikueshme, jo domosdoshmërisht qëllimta, qoftë për antarët. Së dyti, kjo s'do të thotë që ata mund ta shpallin vendimin pa atë ditë, sepse mund të dojë që këto janë vendime të cilat janë vendime të rëndësishme, të cilat nuk duhet të ketë ngutje dhe duhet të ketë dhe një arsyetim të kujdesshëm. Kështu që nuk është çudi që gjykata ta shqyrtoi ankimin dhe vendimin ta shpall disa ditë më vonë të arsyetuar. Edhe si e parashikoni ju vendimmarrjen? Të jemi sinqert, nuk e njoh shumë mirë rastin e kandidatit në rastin konkret, nuk kam patur interes, por nëse është punë mos kompetencë si dëgjova, kam përshtypjen që nuk i ka gjasat për ta fituar më shumë se sa kompetencë mendoj është më shumë çështje meritash. Do të thënë, ligji ka vendosur sa kritere dhe maksimumi i diskutimit është i plotson, si plotson. Gjë e parë. Sigurisht edhe procedurat ndikojnë në vendimmarrje, por nuk e di, ndoshta duhet kishte një gabim tepër të rënd procedurial, i cili do të mund të çonte në rrëzimin e një vendimi të KLP-s apo të KLG-s nga pikpamja procedurale. Pra gjithmonë zakonisht vendimet rrëzohen për shkak të meritave. Dhe nëse është për arsye procedurale, gjykoj që duhet të ketë ndodhur një hata e madhe që të mund ta prish. Megjithatë unë s'duhet ta them paraprakisht se këtë do vendos gjykata dhe nuk dua që të jap mendim paraprak edhe për vetë kolegun tim që e kam dhe kolegë. Dhe sfida e radhës do të jetë gjykata kushtetuese, prokurori i përgjithshëm. Gjykata kushtetuese është një sfidë e cila nuk zgjidhet pa u zgjidhur gjykata e lartë, sepse do duhet që gjykata e lartë votoj me 3/4 të antarëve, 3 antarë të gjykatës kushtetuese. Nga ana tjetër, antari i ri i gjykatës kushtetuese që tashmë quhet në detyrë nuk ka kaluar akoma vettingun. Unë shpresoj që realisht ta kalojë edhe për shkak të personit vet, por edhe për shkak të situatës që ne kemi në gjykatën kushtetuese që mos të përsëritet edhe një herë, sepse nëse
larë qoftë, do ndodhë që do ngjen veting, atëherë do shpallet vakancë. Do filloj nga fillimi dhe do të thotë nuk do kemi përsëri korum. Flasim për antarin e parë gjykatës kushtetuese, zoti Muçi. Nuk do kemi korum pastaj për vendimarrje. Nëse do kthehemi, se do kthehemi në pikën 0 dhe procesi do marr 6 muaj më shumë për të ardhur edhe një herë në këtë pikë, gjithmonë duke hapur. Një ndër problemet që pati reforma ishte vendosja e disa kritereve përjashtuese apo disa kritereve kufizuese, të cilat praktikisht u bën pa marrë parasysh burimet në dispozicion në Shqipëri, kur në fakt shumica e njerëzve të kualifikuar dhe që normalisht janë të përshtatshëm për këto detyra, përjashtohen në një mënyrë ose një mënyrë tjetër. Dhe që drejt për drejt sënojnë dhe produktin e ri, apo jo? Me thënë të drejtën, produkti unë kam rezerva, jo për këtë dëzimin, por në përgjithësi produkti që ka konkuruar deri tani është nën mesataren e përgjithshme, jo nën mesataren e të spikaturve, se të spikaturve atës janë gjëkundi. Nuk bëni spikatur fakti që ki punuar drejtorie diku që se di askush se çfarë drejtorie je. Ju mendoni se janë përjashtuar qëllimisht të spikaturit? Kam përshtypjen jo domosdoshmërisht qëllimisht, por nuk u mor parasysh situata sociale dhe politike e vendit ku një pjesë e këtyre njerëzve ishin të themi të angazhuar në detyra të cilat u parashikuan si përjashtuese, por që në fakt ishin detyrat që një jurist i spikatur do duhet t'i kalojë se s'bën, ndryshe si do jesh. Kthehemi sërish te kriteret e skualifikimit. Pra si mund të jesh jurist i spikatur kur ti nuk ke provuar disa institucione, disa pozicione të cilat t'japin jo vetëm dijen dhe përvojën, por merr përsipër edhe një lloj përgjegjësie dhe ti je i bindur edhe për peshën që ka vendimarrja jote nesër. Pra nuk mund t'jesh direkt ose nga banka fakultetit thjesht si profesor do shkosh atje, kur s'ke ca gjëra tjera, ose nga një drejtor drejtorie, domethënë që ti quhesh zyrtar i lartë nga pikpamja në punësit civil, dhe o burra mund t'jesh një drejtori komunale apo një drejtori X, nuk të bën domosdoshmërisht. Pra, edhe vetë fjala i spikatur do duhet të shikoj më me kujdes dhe më me na kemi për shumë problemin e gradave dhe tituj akademik, të cilët janë marrë me shkelje procedurale. Pyetja që shtrohet është një terminologji jo gjetje. A do quhet i spikatur një që me të vërtet ka titull akademik apo grad, po e ka marrë në shkelje me ligjin? A do duhet t'i shoh kolegjet dhe kële për këto? Për mendimin tim po. Pikpyetje të reja. Do na duhet të presim për vendimarrjen e së premtes, unë ju falenderoj për analizën. Unë shpresoj analizën. që e premtja mos jetë e premte e zezë, si jemi mësuar ta hasim. Uruam të ishte e suksesshme. Të jetë e suksesshme sepse shqiptarët meritojnë më shumë se sa kanë marrë deri. Faleminderit që ishi sot këtu. Faleminderit juve. Shohim dhe zhvillimet ndërkombëtare. Yuri Kime, nominuara e Donald Trump për ambasadore të SBA-s në Tiranë, do të dalë përpara Senatit Amerikan në 29 tetor. Do të jenë votat e senatorëve të martën e ardhshme që do të vendosin nëse në fillim vit do të kemi zyrtarisht ambasadoren e re. Më herët ishte nominuar Kathleen Ann Calavez, por që nuk gjeti miratim në Senat. Yuri Kim ka qenë funksionare e lartë e shërbimit të jashtëm amerikan në Kinë, Korenë e Veriut, Turqi, Irak dhe NATO. Ajo do të pasojë në këtë detyrë Donald Lu, që është larguar nga Tirana që prej maj të vitit 2018. I rikthehemi politikës në vend. Partia Demokratike akuzon qeverinë Rama për vjedhje masive me projektet e inceneratorëve. Sipas Juri Databakut, kontrolli i lartë i shtetit ka zbuluar se qeveria ka manipuluar shifrat për koston e inceneratorit të Tiranës, i cili do të paguhet 296 milion euro në total dhe jo 178 milion euro, sikundër ishte deklaruar në kontratë. Shteti ka fshehur pagesat e inceneratorit të Tiranës dhe ka fshehur me qëllim vlerën totale prej 296 milion euro të kontratës, duke e kaluar në mënyrë antiligjore këtë PPP korruptive. Kontrolli i lartë i shtetit tregon se për 30 vite qeveria do të paguaj 296 milion euro ose 118 milion euro më shumë se sa kishte deklaruar në kontratë, duke fshehur me qëllim në kontratë me terma abuzive ligjore faktin që pagesa për 178 milion euro do të ishte vetëm për vlerën minimale të sasisë së mbetjeve të depozituara, ndërkohë që tabelat e Ministrisë Financave tregojnë që shifra e vërtet është kaq. Akoma më i rëndësishëm është fakti se këta inceneratorë, sipas kryeveprës korruptive të Edi Ramës, paguhen miliona euro çdo vit, megjithëse ato nuk ekzistojnë. Të gjithë kemi qenë dëshmitarë që banorët e Fierit akoma dhe sot protestojnë dhe nuk e vendosin tokën në dispozicion. Banorët e Tiranës protestojnë dhe toka nuk është akoma në dispozicion. Por çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që inceneratori i Tiranës është paguar 11.9 milion euro pa filluar funksionimin.
Inceneratori i Fierit po njësoj, 15.3 milion euro. Inceneratori Elbasanit 17.1 milion euro me një total prej 24 milion eurosh për projekte të pafilluara, për projekte në letër. Premtime të mëdha për një temë të vështirë si dialogu me Serbin ka dhënë kryeministri i ri i Kosovës, por ai paraprin Aleksandar Vučić një rrugë me vështirësi të reja për një dakordsi me Kosovën. Analisti Benandoni flet për rezistencë serbe, dialog të stërzgjatur dhe avantazh në arenën ndërkombëtare për Beogradin zyrtar. I vitit kaluar, kur vendos taksa 100% dhe dialogu ishte në nivel presidentësh, zoti Kurti ka paralemruar se në nivel lider do të rikthehen në tryezën e dialogut nëse ajo ndodh. Megjithatë, për deshtandar, zoti Vučić tha se nëse nuk diskutohet për territorin dhe për autonominë e Mitrovicës së Veriut, atëherë nuk kemi pse flasim. Absolutisht. Dhe kjo është një kusht shumë i madh, është gati 2 herë më i madh se kushti taksës që ka vendosur Kosova ndaj Serbisë, sepse ju dini që Kosova me gjithë dëshirën tonë të madhe, Kosova është shumë e privuar nga shumë aksese ndërkombëtare, ndërsa Serbia është jashtëzakonisht fuqiplote, për mos thënë që ka shumë avantazhe edhe në Ballkanin Perëndimor prej konjunkturave politike. Por për mendimin tim, ndoshta nuk di mendimet e njerëzve të tjerë, zgjedhjet në Kosovë nuk ndryshojnë shumë me zgjedhjet në Shqipëri. Dhe ky është shqetësimi më i madh i ne shqiptarëve. Në cilin dimension nuk shihni diferenca? Në dimensionin që neve, shqiptarët dhe kosovarët, paçka se kosovarët janë të mbikëqyrur nga shumë organisma ndërkombëtare, nga shumë hallka ndërkombëtare, neve nuk dim të bëjmë zgjedhje. Zbulim tronditës në Britaninë e Madhe, 39 trupa u gjetën në kontenjerin e një kamioni në Essex, i cili vinte nga Bullgaria. Drejtuesi 25 vjeçar nga Irlanda e Veriut është vënë në pranga, mes viktimave është edhe një adoleshent. 39 persona të pajet janë gjetur brenda kontenjerit të një kamioni në një zonë industriale në juglindje të Anglisë. Mes viktimave është dhe një adoleshent. Policia britanike bën me dije se shoferi i automjetit, një 25 vjeçar nga Irlanda e Veriut, është arrestuar. Sipas autoriteteve, kamioni ishte nisur nga Bullgaria. Lidhur me ngjarjen reagoi dhe qeveria e Londrës me kryeministrin Boris Johnson, që shprehet i tronditur nga ky zhvillim tragjik. Jam informuar për ngjarjen dhe Ministria e Brendshme do të punoj për të zbardhur atë që ndodhi. Mendimet e mia shkojnë për ata që humbën jetën dhe familjarët e tyre. Policia u njoftua fillimisht nga shërbimi i ambulancës, që zbuloi viktimat në automjetin e parkuar në një zonë industriale të Essex. Autoritetet britanike po punojnë për identifikimin e viktimave, por paralajmëruan se ky proces do të jetë mjaft i gjatë për shkak të dekompozimit të trupave. Jam shokuar dhe pikëlluar nga ngjarje tragjike në Grays. Policia e Essex ka arrestuar një individ dhe duhet t'u japim atyre hapësirë për të kryer hetimin e tyre. Nuk dihet ende nëse bëhet fjalë për emigrant të paligjshëm, megjithatë ky mbetet dyshimi kryesor i hetuesve. Ndërlikohet edhe më shumë çështja e Brexit. Ligjvënësit britanik mbështetën ujdinë e Boris Johnson me Brukselin, por refuzuan shkëputjen nga Unioni brenda afatit 31 tetor. Johnson ngrin marrëveshje në pritje të vendimit të BE-s për një tjetër shtyrje dhe shqyrton mundësinë e zgjedhjeve të parakohshme. Pikërisht kur mendoi se çështja e Brexit po shkonte drejt një zgjidhje me siglimin e një ujdeje të re mes Londrës dhe Brukselit, ajo po ndërlikohet edhe më shumë. Ligjvënësit britanik i dhanë shpresa të re me kryeministrit Boris Johnson, kur fillimisht votuan në favor të marrëveshjes së divorcit ditën e martë, por në votimin e dytë deputetët refuzuan me vetëm 14 vota më shumë propozimin e qeverisë për miratimin e projektligjit brenda 3 ditëve. Kjo do të ishte vetmja mënyrë për të konkretizuar shkëputjen nga Unioni brenda afatit të 31 tetorit. Pavarësisht të disfatës dhe kërcënimit të opozitës për të zhvilluar një referendum të ri, Johnson e hodhi topin në fushën e Bashkimit Evropian. Ai tha se do të ngrijë projektligjin e tij për Brexit në pritje të vendimit të Brukselit për t'i garantuar ose jo Londrës një tjetër shtyrje. Shpreh zhgënjimin tim që dhoma e përfaqësuesve votoi edhe një herë për të shtyrë Brexit.
në vend që të mbështesë afatin kohor që do të garantonte divorcin me ujdi më 31 tetor. Tani përballemi me pasiguri të reja, pasi Brukseli duhet të ndajë mendjen se si ti përgjigjet kërkesës për shtyrje. Deri në marrjen e një vendimi ne duhet të ngrim këtë legjislacion. Burimet të Downing Street thanë se nëse Brukseli do të mbështesë shtyrjen, kryeministri do të kërkojë zgjidhje të parakohshme. Johnson u detyrua nga një ligj i aprovuar në parlament i kërkoi të shtunën Brukselit një tjetër shtyrje të afatit me 3 muaj, por kryeministri është kundër një mundësie të tillë dhe shpreson që bloku t'i thotë jo kërkesës. Por as Bashkimi Evropian nuk ka vonuar t'i kthejë përgjigje britanikëve. Presidenti i Këshillit Evropian, Donald Tusk, tha se pas vendimit të kryeministrit Boris Johnson për të ngrirë ujdinë e Brexit, ai do të rekomandonte vendeve anëtare të aprovonin një shtyrje të afatit të divorcit. Qëllimi sipas tij është të shmanget një divorc pa ujdi. Për këtë do të propozojë një procedurë me shkrim, tha Tusk në një postim në Twitter. Shohim dhe të rejat në sport. Dybala ishte heroi Juventus në Champions, teksa sulmuesi i Argjentinas ndihmoi zonjën e vjetër me 2 golat e tij të përmbyste Lokomotivën e Moskës, që kryesoi deri në minutën e 76 në Torino. Zonja e vjetër arriti të triumfojë 2-1 përballë rusëve. Manchester City ishte shumë i fortë për Atlantën e Gjimshitit, me mbrojtësin shqiptar që ishte titullar në këtë përballje. Italianët u mposhtën 5-1 nga Citizens fal goladës nga sulmuesit Agüero dhe Sterling. Real Madrid ja doli të gjejë fitoren e parë në Champions dhe të rikthej qetësinë pas startit negativ. Madrilenët u mjaftuan me golin e mesfushorit Toni Kroos për të mposhtur turqit e Galatasaray 1-0 në transfert. Paris Saint-Germain shkatroi 5-0 Club Brugge për të veçuar rekordi Kylian Mbappé, që u kthye në futbollistin më të ri që arrin 17 gola në Champions, si dhe arrin të shënojë 3 gola si zëvendësues. Në takimet e tjera fituan edhe Atletico Madrid, Bayern Munich dhe Tottenham. Nuk ka përmbysje për Boca Juniors. La vida e Superclásicos së Argentinës i takon River Plate, që edhe një herë tjetër gjunjëzoi rivalet e përjetshëm në Copa Libertadores. Në takimin e dytë të gjysmëfinaleve të turneut prestigjioz ishte Boca, ajo që fitoi 1-0, por River Plate siguroi biletën e finales fal suksesit 2-0 në aktin e parë. Dueli ishte spektakolar, si në fushë ashtu edhe në shkallët e stadiumit mitik Bombonera, që dhuroi një atmosferë të jashtëzakonshme nga tifozët. Për të dytin vit radhazi, River Plate ja del të triumfoj në sfidat e dyfishta ndaj Boca Juniors. Në Madrid, edicionin e kaluar, bardhekuq të ngritën titullin, ndërsa në derbin e kësaj radhe arrin të prekin finalin e madhe të 23 nëntorit. Netflix do të bllokojë shpërndarjen e fjalëkalimit të llogarisë nga përdoruesit. Platforma online që transmeton filma, seriale dhe dokumentare njoftoi planin e ri pas një kontrolli financiar lidhur me fitimet. Netflix numëron 137 milion përdorues, prej të cilëve 13 milion nuk paguajnë tarifën mujore. Kjo i ka shkaktuar kompanisë një humbje financiare prej 135 milion dollarësh. Shefi i produksionit Greg Peters tha se Netflix është në dieni të fenomenit të shpërndarjes së informacioneve të qasjes nga përdoruesit. Aktualisht, kompania ka limituar numrin e përdoruesve në 4 për një llogari, ndërsa abonimi mujor fillon nga $9 deri në $16. Të nderuar shikues, ne kemi mbërritur në fund të kësaj hapësire informative. Unë ju falenderoj që na ndoqët, bashkë ndahemi këtu për sot.